martesës. Kum shku e 24 vjeqarë, 25 vjeqarë. A që jeni martu? Po. Sa vjeqarë jë martu? Ju martu 23 vjeqarë. Pa i bo 23 vjeqarë, 22 dishka i këmë pasë. Po, vëqë më feju, je feju ma herë? Po, më feju, ju më feju, kur jëmë konë 19 vjeqarë. Thoj baba, thoj kjo është vakti mu martu, dhe unë me thënë vërtetën atëherë më ka ardhë marrë, dhe kura marrë kjo temë, unë me qëllu aty, qështu ka qenë atëherë, ka ardhë marrë me mi, që pa bisedojnë për më më feju mu. A ka vetë, a vishë ka feju? Qëfartë vetënit, më në thashë, qëfartë pytënit, qëfartë pytënit. Sa jetë kena i ti feju? 2-3 vjetë, a? 3 vjetë të dhamë dokët, pak pa i bo 3 vjetë më të amin. A të ka shku menja asa e interesu me ditë ku shasht api kohit është? Po më ka shku menja, po thash ka qenë koha që ashtu situata, atëherë ka qenë eftirë. Unë me të kalzu një insert vogël për shemëll, ne atëherë si tri shkojshmi në Rënik Gjakovës, nuk bënojt me pënu. Edhe shi gati një javë të një erdhëm, ishtë në 12 drënovë, si të udash kemë rarë në për se denjë të kom grunë, në për denjë, edhe kemë rarë në për denjë, akon mje i gëllë shi, kur mas një kohët gjatë nëna kishë një jema birë, thaj dhe një babaj që kira në për denjë pa marë nusën, në rëmëm kisha pas bokrim, pëse kum ra me tropu në për, me shokim konë, me ta që shkim jarë, dhe mi konë 12 vetë, thaj, nu babaj ti ka e tate që shkira në përden pa marrë në unësën adi që është marrë. Qashtu koha ka qenë? Tash, edhe me dasht me bo ashtu sot nuk mund është me bo, pa atëherë ka qenë qashtu. Nuk e lundruar në të kaluarën, Beqirin dalet të këqështja e martesav me vedëshirë. A i thotë se nuk ka ndodhur as njëherë që një qëftë të bashkoj me vedëshirë. Madje, kjo gjënë se ka ndodhur është cilësuar si grabitje e vajzës. Po mu për më doket, onë shtash që kjo që nuk për shfridzojnë këtë mirësin, për doken se kur gjësë ko konë, thash, për para në ka ardhë marë, atëhera konë tërmet marë me thanë e kalëshu që një nusë ose e ka grabit që i kemi thanë për para një vajzë, tërmet e konë. Balaj në drënofës në gjeneratën teme të këmejnë zi, nuk për më kujtohet në e rast që ka grabit në kush në e qik ose në e qik ka grabit, nuk për më kujtohet. Në shta kam do, po flasë për më hertë, po nuk për më kujtohet. A i ka grabit, a ka një grabit? Ja, ka meta ja fjalla grabit, sa to janë marrë me dëshira, ta janë njohës për shemë dhe janë dashtë, ta i djali me vojzën, po akon kjo shpreja në ka met që ashtu. Po thash atëhera akon tërmet, që qi ka filoni, që filonja kush e kanë gjofë, që filonja shkaboni, a realitet s'ka bo kur gjo ka marrë që ato që e ka dashtë, ka pas me marrë një burë, po atëhera akon që ashtu thash, koha akon që i tërmet abo. Unë nuk pëthom atë e për, po këtu në rreth në qofë se ka ndodhë një ras, nuk pëthom atë e për një vitej kur ka ndodhë një ndodhë i tjetër, nuk ka pas tem tjetër, veç ajo tem ashtë biseduë. Po sigurisht ka pas pengesa, me kohët gjatë ka pas pengesa se kanë pranu, për shemë në ashtë atëj kër ju kanë bo nipët, djemë të i kër ju kanë bo fminja, për do më thanë, nuk e kanë pranu familjarë. Tani me kalimin e kohës, njerëzit dashamirë të i bori gjerë, edhe është binde, e kanë pranu dikurë, po me vënesë, akonë thash tërmet akonë bre. Tërmet atëherë po flasim, me thanë, pedon filoni qikën e filonit, ose qika filonit, pedon gjallën e filonit, akonë tërmet atëherë. Atë janë kontrolët në ashtë ata që kanë thënë e kanë kuptu këtë realitet. Unë e dim kujtohet një mësus, nuk po du mi dhe në emën, ta shdi është gjalla jo i ravecit, a konë të mësus të i punu. Ajë që shtu kishë pas grabit e kishë pas marrë një vojzë aty, e vinshin e për cjellësh... Jo, në zonësën, jo, një vojzë shtu të aty të ravecit. Po vinshin e për cjellësh i një për të vetë, të afërmit e vetë me për cjellës, e ishte rrezikum për familjes, mas, po, me reha, nështë adhe me bua ma keqe, ku ta di une. Mi për të një dhe ajo është në reqe, se në dija ti më kujtohë si i thminje dhe kur e këshur shmina, krej dhe qysh, shaka bo, kjo ka grabit një vajzë. Sot ka shumë lirisë në të kaluarën, por si pas Beqirit, rinia e ditëve të sotme, po e kesh përdor atë. Ja, tashtë është ma mirë, sot do kudo është ma mirë, po unë tashtë krejt kjo me kon mas me kesh përdor, këtë lirije, këtë mirësie, këtë të mina që nga kanë ardhë, me kon mas mi kesh përdor. Me mi shfridzu me të mirë, mi shfridzu për të mirë, se është shumë ma mirë, tashtë nuk kemi shka me thanë. Tashtë për një fën vetë, s'pe pengon kërkushishë, aty për aty për një fën, po fejon, po dhe për mardon, edhe për diversohen me njerën, nuk është në regull kjo. Beqiri kujton edhe kohën kur e mori gruan me vete në Zvicër, veprim për të cilin e përqeshi i gjithë fshati. Era puna me shku në Zvicër, jëmë shku shtarën të edhe të njëtën, kur e marën të edhe të dytën, kom pas përnjën këtu në shkollë pak, fillun ato verifikimet për shtatë mëria sene,
Thonë 78-ën ku pas shku për pushim ja 2 muaj, edhe 79-ën, 80-ën, 81-ën i ka shkova tani prej 81-ës kom qenë rregull te në fund 2006-s. Kom punuar. Ti shku vetë? Ha Unë e ku marr në 84-ën, ju më kanë nuk pa thëmë i pari, për ndër të parë që e ku marr gruën edhe fëmijën aty. Se baba e një motër që e kishu të martu me ndenë aty, a i dhonëri dhe i keme marë. Po baba së lejo i keme marë a i motër në Zvicrë. Në i thërë shapse marë, mas me marë adish motër. Jo thë kënë ja kumë dhanë për këtu, jo thë kënë për në Zvicrë. Edhe tashti kur i mora unë edhe unë të mitë, u punë e vishë për një mujë. Unë 4 vjetë i marë në 84, 88, veç ka një mujë, se baba ishte i vjetër, nona vjetër, edhe fëmijën mi marrë dyqysh më do ke pilon keq print, edhe vajza modhe e piloj me shku në shkollë, e kështu që tani mo nuk i ku marrë fëmijën, atë jenë Zvicër. E bëllum, thash atëherë u këqyrsha krejt me një syngjë, edhe unë në sytë keq, e ka marrë djali filonit, e ka marrë që gruën me vetin Zvicër. Po, i kalan për në vetë, akon kështu koha. A i komentuan edhe çështjen e braktisjes së prindërve, e që thotë se në këtë aspekt burrat po ndikohen prej grave të tyre. Unë i kom 4 vajza, 3 djem. 4 vajzat, 4 që janë të martume. 3 janë për jashta, një është mësuse në Sarek. E, unë po flasi si për vajzat e mija, si për jetë e mija. Vajzat e mija, edhe unë nuk i duhe, nuk kom shkam ju bon, por nuk i pranoj ma, që shme than ma të sjelen, qofse i përbuzin apo i njërojnë bja rrinë e vetë. Pa, tash dytë janë fajtorë, nuk pa du me than që janë femnat për shemull fajtorë ose mashkujt janë fajtorë. Janë fajtorë dy partë, unë thash, edhe ti se femën, qofë se ki print, ti me ndo për printet, të qysh dokot me ti lanë kunata jo të print, nuk është mirë mu më dokot. E, po dhe edhe djali duhet gjdo njoni me ndu pak. Adish, tash ti nështë ka situata që s'ka qara ose duhet do mos do me marësen, po mi lanë krejt plesht vetëm, E dhimshme. Tani ka edhe prej aty në për shembull që edhe s'kan pension, ndoshta kështu kanë para, po kush do me kqyr tash? E po, tash kjo ndoshta dikur bëhet edhe kjo normale me shkundon plexhe, po për sot është kogja vështir. Unë që tu ndrenos më merr mendja, më bën më thën dikush don me qua prindin don plexhve, nuk po thon për janë një vit nuk ka më pas tjetër tembi që ka më diskutu çe filoni pi çe ke prind don plexhve. Qaj tim ka mu diskutu, jam do se në pak. Shtira mi mi thuj këto.